2015 shënon dhe vitin me temperaturat më të lartë ambi normë që prej vitit 1961. Temperaturat e larta të ditëve të fundit, sipas ekspertit të meteorologjisë profesor Petrit Zorbës, do të vazhdojnë të na shoqërojnë edhe në ditët në vijim, madje do të vazhdojnë të mbeten të tilla deri në muajin shtator. Ndryshimet klimatike është një problem që diskutohet në ditët e sotme mjaft, edhe ky vit pritet, siç e thamë në fillim, me temperatura më të larta dhe mund të jetë ndër vitet më të ngrohtë në gjithë historinë e vritjeve meteorologjike në shkallë globale. Edhe në muajt gusht, shtator dhe tetor do të kenë vlera relativisht më të larta se norma. Por temperaturat e larta kanë një ndikim të madh edhe tek njerëzit, sidomos tek mosha e tretë dhe fëmijët që e perceptojnë më herët ndryshimin e temperaturave. Por edhe niveli i stresit sipas Zorbës varet nga temperaturat. Pikërisht këto valte nxehtit janë dhe një vrasës i heshtur. Pra nëse treguesit e tjerë janë të evidentueshëm, kanë një korrelacion dhe një impakt imediat, këtu pasoja vjen me një farvonese. Shkalla më e lartë e komfortit është kur temperaturat janë 18-23 gradë Celsius. Me ngritjen ose me uljen e këtyre vlerave ne shkojmë drejt një situate me stres. Pikërisht në këto ditë rreziku nga zjarret për shkak të temperaturave mbetet edhe më i lartë. Për këtë profesor Petrit Zorba u bën një apel të gjithë qytetarëve. Duhet përdor me shumë rezerva sasi tujore, pra mos shpërdorohet, që njerëzit jenë të kujdesshëm, pasi zjarrin pyje kudo nëpër botë, shkaktarin kryesor e kanë njeriu si faktor, pastaj janë faktorët e tjerë natyror. Ndonse jemi pikërisht në ditët më të nxehta të vitit, edhe netët nuk mbeten pas, pasi për çdo natë temperaturat nuk zbresin në 20 gradë.